Tani me zonjën Albana Vogsh, e cila ndodhet në zonën e Laprakës, në një takim me banorët, me cilët diskutoi çështjen e legalizimeve. I thot mashtroje, mbaj i pezull, doja u shëmbim shtëpit. Janë 100 mijë banesa, shtojnë këtu shumë zoi për 4, 5, apo edhe 10 banor, apo më shumë brënda një banese. E kuptoni, përsa vota bëhet fjalë? Gjithçka bëhet fjalë për karriken e Edi Ramës. Mashtroi, thot Edi Rama. Ashtu si që mashtroi para 8 vjetës, kur tha legalizim e falas. Edhe Enver Hoxha tha, po të ngrihet gavari, nuk ja u prish dot shtëpit që i keni ndërtuar. Ndaj vota në datë 25 është e rëndësishme. Sepse nëse keni parasysh Astirin, nëse keni parasysh Bregun e Lumit, ku të gjitha shtëpit u shkatruan, duke i hedhur gaz helmues në pikë mëngjesit, duke i hedhur gra e burra nga çatit, duke i rrahur, duke i burgosur, duke i braktisur, nuk ju ka siguruar jo kompensim, jo ajo, as strehim. Në rrugë të madhe i kanë nxjerrë. Është njëra prej arsyeve për ta votuar jo dhe jo Edi Ramën. Sepse po mashtron, kanë në plan të ja u shembë gjitha shtëpit. 100.000 shtëpi është katastrofë. Është merë, po ju mban peng vetëm sepse kërkon votën tuaj. Çdo kush që është në proces legalizimi të ketë në vëmendje pamjet e Astirit, pamjet e Bregut Lumit, ai do jetë fati juaj nëse në datë 25 qoftë edhe një votë shkon për Edi Ramën. Kjo është rëndësia e datës 25. Qa do bëjmë ne? Do bëjmë legalizim, pastaj urbanizim. Do legalizohen të gjitha shtëpijat që janë në proces legalizimi. Nuk do i legalizohen demokratit e talisë socialistin aty, jo. Nuk do t'i thonë aty pa parti prit një herë se ke radhën, jo. Do bëhet me parcela. Do legalizohet çdo shtëpi që është në proces legalizimi. Ky është programi Partisë Demokratike. Brenda 2 viteve do përmbyllet procesi legalizimit për gjithë shqiptarët. Pa parë politikën. Pa parë parti politike. Për gjithë shqiptarët pa dallim, sepse është e drejtë ligjore. Edhe një mesazh për ato që kanë marrë fletët e legalizimit këto ditët e fundit, natën, qeftas nga Ulësiu apo nga tarafi i Partisë Socialiste. Takzojnë shpinë. Takzojnë shpinë e legalizuar. Është e drejtë ligjore. Këtë legalizim duhet ta kishin bërë para 10 vjetësh, para 8 vjetësh, para 5 vjetësh. Ju takon. Ama votën nuk duhet t'ja japin Edi Ramës, që ka menduar që ajo certifikat legalizimi është çmimi që ato duhet të paguajnë në këmbim të votës. Vota është liri, vota është zhvillim, vota është liri për familje tuaja, është integrim në bashkimin Europian. Votoni numri 9, sepse shumë dyherë do ju hapen më vonë. Votoni numri 9, sepse partia...